Jo e po që u përsërit situata e njëjtë, atë që kemi thënë tash që so ditë e javë, lëvizjave të vendosur që nuk e ka shumicën parlamentare, dhe kjo është arsyeja edhe blokadës që ka ndodhur deri sot. Sidoqoftë, ne shpresojmë që kjo blokadë mos vazhdoj, sepse e vërteta është që propozimi për kryetarin e kuvendit i takon grupit parlamentar me numrin më të madh deputetëve, por kjo nuk është obligative për deputetët që ta votojnë këtë që ata e propozojnë. As të kaluarën s'ka ndodhur ashtu, as do të ndodhë as tash. Andaj, unë besoj që ata do të mendojnë, do të provojnë që të kenë ndoshta një kandidat tjetër apo kandidate tjetër që mund të ketë një mbështetje më të madhe, i takon lëvizjes vetëvendosje dhe Albin Kurtit, sekretari i saj, që ta bëj shumicën parlamentare, sepse edhe në 8 legislaturat e kaluara asnjëherë nuk është zgjedhur kryetari i kuvendit dikush që se ka pas shumicën parlamentare. Andaj një gjë e tillë s'mundet me ndodhur as tani. Nëse s'ka pyetje, unë ju falenderoj dhe besoj që do të shihemi pas nesër.